Që të nxjerr mesazhet e tua dhe të familjarëve të tu. E di mirë, e di mirë ti, e di mirë. Mbylle gojën, mbylle gojën, mbylle gojën! Tani, gënjeve, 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 gënjeve këtu, zonja Kryetare, është një zhurmues. Do merrni masa ju? Zoti Kapri, zoti Kapri, zoti Kapri, të lutem, ju tërheq vëmendjen! Zoti Kapri, ju tërheq vëmendjen, ju lutem! Ju lutem, zoti Kapri, qetësohuni! Kur folët ju, zoti Kapri, nuk ndërhyri njeri. Ju lutem, zoti Kapri, ju tërheq vëmendjen, edhe një herë po ju them. Ju lutem, qetësohuni! Kur flisni, mbani përgjegjësi edhe për ato që thoni. Kështu që, ju lutem, mos reagoni në këtë mënyrë. Po. Ju lutem, qetësohuni! Vazhdoni, zoti Balla. Nxehja është provë e së vërtetës. Kur nxehesh, tregon që e ke mizën nën kësulë.